Katër seanca gjyqësore janë planifikuar të mbahen vetëm javën e ardhshme në procesin gjyqësor që po zhvillohet në gjykatën speciale në Hagë, ndaj ish pjesëtarëve të ushtrisë shtirimtare të Kosovës. Pas pushimit, gjykimi do të vazhdojë me dëgjimin e dëshmitarëve dhe gjatë këtij muaji do të zhvillohen edhe 3 seanca të tjera. Zyra e prokurorit të specializuar ka parashtruar një mocion për mas të cilit kërkon që të pranohen deklaratat e 6 dëshmitarve, mes tyre edhe një serb. Sipas parashtrisës që është bërë publike tash nga gjykata, dëshmitarët pretendojnë se janë maltretuar nga pjesëtarët e UÇK-s. Dëshmia e propozuar e secilit prej dëshmitarve duhet të pranohet ashtu siç është, pasi është relevante për pretendime në akt akuz. Sipas dëshmitarit, emri i të cilit është i koduar, kurushtarë të UÇK-s e kishin ndaluar me arsyetimin se persona nga struktura e ushtrisë duan të atakojnë, e kishte parë njërin nga të akuzuarit, Hashim Thaçin. Dëshmitarët gjithashtu pretendojnë se u ndaluan duke u cilësuar si spion dhe përkras të LDK-s. Arriti një grupështar është armatosur të UÇK-s duke përfshirë. Abuzoi verbalisht, përfshirë duke kërcënuar me armën e tij dhe duke treguar se disa ishin të lidhur me bashkëpunëtorët serb. Në veçanti W03832, Vërejti, duke drejtuar ofendimin ndaj liderëve të LDK-s. Ky abuzim verbal vazhdoi për disa orë. Më vonë, Hashim Thaçi erdhi i veshur me uniformë ushtarake dhe pas një mungese të shkurtër nga zyra, Thaçi u kthye. Ndërkohë gjatë këtij gjykimi do dëgjohet edhe një dëshmitar i nacionalitetit serb i cili pretendon se është ndaluar nga UÇK-ja gjatë vitit 1998. Natën e datës 17 deri më 18 korrekt 1998, W00072, një grua serbe, burri, djalë dhe antar tjerë të komunitetit serb të fshatit të saj, u sulmua në shtëpinë e saj. Gra tjera ushtrohen në bodrumin ku mbani Bagtit. Të shtënat kanë zgjatur gjithë natën, derisa ushtarët e UÇK-s kanë detyruar të dorëzojnë dhe të mblidhen në oborr. Gjykimi për krime lufte ndaj Thaçit dhe të tjerëve nisi në prill të këtij viti, ndërsa deri tash janë dëgjuar 15 dëshmitar të ZPS-s, shumica e të cilëve në seanca të mbyllura për publikun. Ne duhet të prezantojmë dy persona të rinj.